Gider şu caca. Yemi mir. Dasmën e Theodorit e kemi me një nëndor. Ju presim. Na njoftoni shëndetin tuaj dhe të fëmijëve. Anastasia. Njoftoj se shtata punon në ndërmarrjen fitore. Nuk ka pësuar asnjë ndryshim. Të veprohet pandrojtje, gaforia. Duhet të bëhet asnjë ndryshim. Pas dy ditësh orën 9 të vini të më raportoni. Ç'kemi nga ju? Rekulli, e keni gati kandidatin? Si urdhëron. Cili është ai? 35. Raporto. Para lufte ka qenë oficer në gjendarmarinë shqiptare. U ka shërbyer italianëve dhe gjermanëve. Me shpartallimin e ushtrisë gjermane u largua nga Shqipëria. Në fillim punoi në kampet e përqendrimit, pastaj u mua në shërbimin ton. Ka vepruar si diversant në Shqipëri. Është besnik dhe urren regjimin komunist. Ka marrë shtetësinë ton ilegalizuar me një emër tjetër. Zotron anglishten, gjermanishten dhe italishten. Ka kryer detyra për llogarinë tonë në disa vende të Evropës lindore. Me agentin tonë në Shqipëri njihet personalisht. Kanë punuar së bashku për zbulimin e anëtarëve të njësiteve të gurile. Është dakord të kryer detyrën tonë, ka marrë të gjitha njoftimet. Ai do të shoqërohet nga një person tjetër tek i cili është dhënë re një qendrim dashamirës ndaj Shqipërisë. Para se të nishet, sillni tek unë. Si urdhëron zoti general. Vinire, po fluturojmë mbi territorin shqiptar. Attention, attention, notre avion est sur le point d'arrivée. Yemi vagon. Thank you.
Miropafshim. Miropafshim. Zoti Sem? Po. Zoti Clark? Unë jem. Mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Urdhëroni. Shëroni të dëgjoni pak muzikë. Me klasi. Jemi pak me vones. U shkëputëm nga grupi yni turistave. Më thanë se keni qenë sëmurë. Si jeni tani? Mjekët më thanë se mund të udhëtoj. Pata një aksident automobilistik. Tek ne ka shumë makina dhe njerëzit i ngasin si të çmendur. Vetëm për një gjë jemi të shqetësuar. A do të na jepet mundësia të plotësojmë programin? Besoj se shpreh dhe mendimin e Zotit Sem, me të cilin unë njohëm rastësisht gjatë këtij udhëtimi. Ma merr mendje se drejtoria e turizmit do ta ketë konsiderat kërkesën tuaj. Ju gjend se flisni mjaft mirë anglishten. Ku e keni mësuar? Në Universitetin e Tiranës. Kolegu im Clarku më tha se ka filluar të mësoj shqip me kohë. Besoj se do të përfitojmë shumë nga ju. Do përpiqem të ndihmoj. Ju lutem qelsat. Urdhroni. Atëherë nesër në orën 8 do të vit ju njoh me programin. Ju uroj pushim të mbar. Po, urdhroni. Urdhroni. Ju njoftoj se kafen e pi në shtrat në orën 7 fiks. Është një zakon të cilin e respektoj. Si urdhron. Faleminderit. Qesheve, Veladonit dhe Paqes, është fshehur gjithmonë fika. Ky detaj është konkretizimi i historisë. Urdhroni dhe një ekzemplar tjetër. Ky baston, simboli prehjes, është maskimi i pistoleti. Më kujtohet thënia ullheci tuaj. Armiqt na kanë në thepin e pushkës. Ne i kemi në gryk të topit, Zoti Clark. Urdhroni. Luft. Luft. Ua kanë imponuar, Zoti Sem. Me sa kam konstatuar, unë shqiptare është pashdashës.
po luftës imponuar nuk e shmangur kur. Këto janë trofete luftës së fundit. Urdhroni në salën tjetër. Një traditë mrekullueshme. Sigurisht të gjurma kulture i përkasi një kohë më të vonë se sa jo heroi i lirë emrin e cilit Mantigens, apo jo? Sigurisht. Çmendim keni ju, zoti Sem? Më duhet të pohoj se është një kulturë jashtë sferës e intereseve të mia. Për mua do kishte interes të shikonim ekspozitën në Shqipëri sot. Si falas. Tek ne shërbimi mjekësor është falas dhe është shtrirë në gjithë vendin. Po kështu dhe arsimi. Si është e mundur? Njeriu mbi të gjitha. Njeriu mbi të gjitha. Kjo është me të vërtetë mërnitëse. Hajde të shikosh se sa të bukura janë prodhimet e ndërmarrjes fitore. Ju njoftoj se shtata punon në ndërmarrjen fitore. Nuk ka pësuar asnjë ndryshim. Të veprohet pa ndrojtje? Gaforja. Mrekulli. Këtu mund të lidhen kontrato me interes. Për ju, po. Ju i keni të gjitha mundësit financiare. Do doja të shikoja këta njerës si nxjerrin punime kaq të bukura. Apo jo, Clark? Që thoni ju, Gens, për këtë kërkesën tonë? Të bisedojmë njerë, mbase shfrytëzojmë bashkëllakun e ditës së nesërme. Vese nuk do keni kohë të shlodheni. Të rëparte kemi ngritur me forca tona. Edhe tornët? Po. O, di çpade! He? Çpade! Të haj, dreqi të haj. Nuk më pëlqejnë fare këta njerës. Gjithë një kemi vuajtur nga të huajt. Po dale po pinjë cingar. Qëto të bëhet me mua? Ani një minut. Mosu alarmo, ti nuk je kompromituar. Do të qëndrosh. Këtu do na duhesh përsëri.
Nesër shpiti do të kthehemi. Ai që do të paraqitet me këtë unaz, do të jetë e prori ynë. Mos harro, ora dhe vendi takimit nuk kanë ndryshuar. Si gjithnjë i përpikt, zoti Clark po të pret në ankth, siç duket do të marr hakun e ditës së djeshme. I paskara dhitur ushtrit. Genz, sot do të sulmoj me të zënjt. Bukur fort atëherë, fillojmë. Besoj se nuk do të mërziteni, zoti Sem. As pak. Me sa shohun, sot do ta keni të vështirë, Genz. Ashtu mendoni ju? Të paktën kështu më duket mua. Edhe mua më duket se kam një avantazh. Pas keni orë të bukur, Genz. Për të matur kohën. Orët janë dobësia ime. Mund ta shoh pak? Mat. Oh. Humba përsëri, ta marr djalin, ta marr. Ta shikoj edhe mua nuk mbesohet. Genc, si thua, ta bëjmë edhe loj. Mirë. Me siguri do të mërzitet bukurosha Kres. Oh, po.
Vërtet sa shpejt që kaloi koha. Zoti Gens me siguri ka punë, kurse unë jam i moshuar dhe më duhet të pushoj. Mirupafshim. Gens, ju lutem të më falni. I kam premtuar një shëtitje zonjës Skres. Atëherë takimi në orën 8. Hyni? Jeni shumë i përpikt. Gjuna që nuk pranoni bakshish. E kemi për detyrë, zotre. E di, po unë jam suar andej. Kam me durina, si shtoni ju. Dëshëroni gjithë tjetër, zotre? Jo, faleminderit. Falni, mos e dini ku ndodhet një shtëpi me numrin 7? Shtëpi e re apo e vjetër? E vjetër. E shembur? Drej që ta marë. Kisha një amanet. Gjallë? Si që më she. Si mund e të vishë? Me pasaportë rregull. Si e ke kaluar? Lere mos pyet. Një jetë gjithë ankth. Është e katërta natë që të pres këtu. Ja madhur disa herë. Mezi kam gjetur rastin që shkëputesha para në sy. Si ma gjete adresën? Ne nuk flejmë si ti. Më duket se ke filluar të trëmbesh. Është mersisht vështirë. Ju nuk mund të imaginoni do të gjytjet që bëhen këtu. Kam frikë se ndonjëherë do të mbi rada dhe mua. Gjepora, ti e i mënqur dhe ke ditur të maskohesh shumë mirë. Kisha shumë të drejtë unë atëherë. O, dhe zotë, sa kam frikë. Në këtë pako ke ozime dhe gjithë shka që do të duhet.
magazinë sekrete në rajonin pyor të Kiçanit është objekti juaj. Siguroni çdo të dhënë për të dhe projektin e saj brenda 15 ditëve. Gaforia. Gaforia. Ja ku është? Shoku Gjergji. Shoku Gjergji, na drejtuan tek ju. Si jeni, jeni mirë dhe shëndet. Ha, si është puna? Mbrëmë rrethorës 8, te muzeu etnografik, na troqi vëmendjen njeri vetmuar. Na u duki uaj dhe takoj njeri unë tonë. Pa, pastaj? Ata dukeshin shumë të shqetësuar, po thuaj të trëmbur. Kur në kryet të rrugës u duk një makinë, u larguan me një herë me nxitim. Ashtu është. Ashtu? A i vu të rejtë se qëfar makine ishte? Po, ishte një Fiat në gjyrë të kuqe. Fiat i kuqe ishte. Qëfar numri kishte? I dalova vetëm shifrën e fundit. Ishte 5. Targa ishte e Tiranës. Po. Njeri brenda kishte? Jo, nuk ishte. Ju faleminderit shumë. Mundin i nevojat bisedojmë përsëri. Adresa juaj? Ha, të faleminderit shumë. E kam tamam si këndezin e shpis, pa ta nuk mund të ridot asë një minut. Mirë pafshë. Kenci, shpesja kam pun. Kishte filluar të mbeti mbrapa. I ngjetë zote, dosta. Ora, qakmak, e filluar të bësh i lezeqëm të kohë dhe fundit. Ora nuk u ka asgjë, vetëm o saronin të akurdisni. Saban? Këshilat japim falas. Falem derit. Ditë në mirë. Ditë në mirë. Situacionin që ti intereson, kam njëri unë tim. Dhe si ka hi friga në pals. Që ta reaktivizosh, do të punu me shumë kujdes. Si do kjoft, takohemi përsëri në orën 20:30. Dakord. Fale. Meri atëherë. Ska gjë. Një hëllësi e vogël. Mele, falin të ndes pak yllë. Po si. Falin të. Ju lutem. Thank you.
rirarara. Më falni, po cilin kërkoni? Desha të bizedoje me ju, shoqe Dimitra. Më falni, po nuk ju një. Do të njëjemi. Vi nga puna e burrit tuaj. Më falni. Në gjësë në cimer? Po si. Urdroni. Më falni. Keni vëndëre e këto kote fundit që buri ju e është tepër i shqetësuar? Jo. Jo. A i më duket mirë mua. Kote fundit kriza në zëmër nuk ka patur. Nuk është aty fjallë. Po ku atëre? Qëfar ka ndodhur? Jo, atë i disa njërë si kanë shtënë veshtë ca fjallë që kanë të bëjnë me qëndrimin tuaj moral. Si? Po. Si guxoni të flisni kështu për mua, ju lutem? Pikërisht, për këtë kam ardhur të bisedoj me ju. Po kush jeni ju, xhanëm? Asnjë pyetje. I di të gjitha. Mi ka thënë vetë ai bandilli yt. Po si do i vej halli tani? Këto punë do t'i rregullojmë. Ju? Po. Po si? Atë bandillin e porositë të mos u dalim më përpara. Përsa juve, ju këshilloj të mos takojnë më me të, se do të meni vetën duaj më qafë. Kam edhe një pyetje. Për kuriozitet në tepër. Ti u bëj një kafe? E keni shënuar në dokumenta që Gjagjanu a kanë ekzekutuar në vitin 1947 për krime kundër pushtetit popullor? Si? Nuk e kam shënuar e pasaj? E dije. E kuptoni sa ngushtë keni erën? Dëgjoni se çfarë kërkohet nga ju. Do të më sillni të gjitha letrat e hedhura në përzyrë lart e poshtë, pavarësisht nga vlera e tyre. Ashtu do puna. Kuptoni? Jo, nuk po ju kuptoj dot. Oh. Atëherë po u shpjegoj me hollësi. Ne do të çojmë fjalat ku duhet dhe juve do t'ju përzën nga puna. Është e natyrshme që juve nuk mund të mbajnë mend atë institucion duke patur Gjagjan të ekzekutuar, mos më ndërprisni. Pas kësaj do t'i shpijem në vesh burit tuaj dashuriqkat në atë bandilin edhe do të ngrihet një padije divorci. Po përse duhet t'i mbledh ato letra? Më duhen mua. Po kush jeni ju? Mos u shtini sikur nuk kuptoni, ju nuk e keni për herën e parë. Si duhet ta kuptoj këtë? Gaforia. Kur e arrestuan ai nuk tregoi asgjë për lidhjet tuaja, ndryshe ju do të ishit me kohë në burg. Edhe kur doli nga burgu, a juve ju kalen rahat. Ha? Si thoni? Keni të drejtë. Por është të mërshme. Mëngjesi. Shoqe Besa. Shiko, po kam një javë, me një javë. Shoqe Besa, ashtu? A ta pastroj zyrën? Ja, një minut, një minut. Shiko,
Të ma gjesh pa tjetër, e? Po si pa tjetër. Dua t'i bëj një surprizë Skënderit se këto ngjyrat e hapura më shkojnë shumë. Ika! Këti, mos ki merak. Dimitra, që të copë mrekullueshme që ishte. Alo? Shoku Agim? Jo, nuk është këtu. Do t'i them, ditën e mirë. Ke shkrepse? Po si, ja. Urdra. I dojët? Po, i dojë. Nuk isha që të bësha. Veç këtyre nuk mundat marrë gjë tjetër. Dimitra, deri sot nuk na ke sjell asgjë për të qenë. Dimitra, më falë, rova, më u dha shumë pas punësullu. Besa si është, Dimitri? E mirë është. Nuk ka ndonjë gjë. Po... Së në kuptove. Dua të di si sillet. Si e ka biografinë. Ka ndonjë të metë ku mund të kapemi. Kanë... Jo, jo, tek Besa nuk ka asgjë të tillë. Ajo është në një vend besuar. E rregullt. Jo, jo, tek Besa nuk ka asgjë të tillë. I pëlqen pak moda, po... Nga bandilin, tako është, Madi? Jo, jo, që ne? Ashtu. E s'kenoj malë për t'i qenë. Mirë. Mund shkosh. Për kujdes, as një riut, as një fjallë. Jartë? Ta. Deshat bizetoj pak me shoqen Besa. Ç'është e punë? Kush jeni juve? Me shoqen Besa, pra. Shoqe Besa, ju kërkojnë këtu poshtë. Faleminderit. Tani vjen. Faleminderit. Ju më kërkuat? Po, unë. Dëshiroj të bisedoj me ju për një çështje. Urdhroni në zyren e pritjes. Faleminderit. Uluni. Faleminderit. Më falni, mund të ndesni si ngarë? Ju lutem. Faleminderit. Në fakt, unë kam një çështje për shokun Agim. Ju jeni sekretarja, po? A jeshtë i zënë, po, ma thoni mua. Ashtu me ndoha dhe unë. Ndoshta juve ju intereson më shumë. Se si është puna? Mua më ka rënë dorë një dokument i hartuar nga shoku Agim që bën fjalë për teknologjinë e një uzine sekrete. Si? Kjo s'ka rëndësi. Ndodhen kabime të tila. Mos u shqetësoni. Mos u shqetësoni. Dokumentin ndodhet në dorë të sigurt. Po, ku e keni?
Me siguri e kam haruar në kostumin tjetër. Ashtu? Me siguri. Po, kur do ta sillni? Shihemi sot pasdite, në orën 4:20, te këndi i lojnave. Dakord. Dakord. I lutem, mos u vononi, se pas kësaj kam edhe një takim tjetër, prandaj. Do t'jemi përpikt. Miru pafshim. Miru pafshim. Më falni. A, shoqja Besa, pas 3 ditë është betë mbledhje e këshillit teknik të uzinës. Ju lutem, mos silni pak dosjen mbi rikonstruksionin, se do të bëj disa ndryshime. Si urdhëron. Ka kështuar beqar plak. Më trame mori malkuar. Po, po mendoja për vënien funksionim të asaj makinës e re që në ka ardhur nga jashtë shtetit. A, në qofë se mendon për këtë halal e pash. Hajt miru pafshim nesër. Miru pafshim. Po se kurtëm kesh ngritur në një kurt. Lodhu pak e dashur. Fuqi në këtë valë se kanë kavalierët. Gjebese? Ku humbët ju? Autobuzi, më vënoj autobuzi. E solët dokumentin? Pse, po nëzitoj një kështu? Nëzitoj pak. E po mirë, atëre e lëmë për njëherë tjetër. Miru papshë. Po çka këtu për të lëmë për njëherë tjetër? Sepse çështja nuk është kaq e thjeshtë sa që pandeni ju, Gjebese. Çfarë kërkoni për me? Është problem fare të vogël. Që më pandehni ju mua? O, jo, jo. Gjera faret vogla që juve nuk ju kushtojnë asgjë. Për shembull, të më krijoni mundësin të jetë në njësi dokumentave që juve kaloni në përduar. Ose në një fletë hyrje për në institucionin tuaj. Si? A jeni në vete? Po, unë e ndje vete një, a i zakonisht mirë. Kurse ju është aja besa, mos e hini kajtë në i vesa dukeni. Mos kam të bëj me një. Mos u shpejtoni të nxjini përfundimin, Zhoqe Besa. Dhe tani dëgjoni me vëmendje. Kodi penal. Ka një nen tepër interesant për ata që mbasin dokumentat me vlerë shtetërore. 20 vjet burg. Më mirë burgun se rruga ku do një të mështyni ju. Mos me ndoni të bëni në një hap pa matur. Ju keni një djallë të voglë, jashtë vjeqarë si e angjëll. Në një aksident, në një elmatisje, me ndoni për këta. Njëzit e mi du të ndikin ka pasi i...
Çfarë kështu? Çfarë bëre kështu, more, qa marrok, qa bëre kështu, more? A, bëre që morë! Bledi, po tia, do bëhesh vinçier kur të rritesh? Po, eh? Po, babi, do bëhem. Po mirë, do bëhesh vinçier i mirë apo i keq? Vinçier i mirë. I mirë, po vinçier i mirë, nuk e prish kështu vinçin e ti, eh? Apo jo? Po, unë punova me një shkom të madhe, a i ma prishi. A, po prap ti i keq. Vinçier i mirë duhet jeti kujdesh. Mirë atëherë, unë do të sill një shishe të vogël me vaj. E tani luaj me lodrat e tua. Shikon si kesh përndar? E, po mami s'po vjen. Babi, na tregon një prau. Mbledhin gjitha lodrat në kanistër. Si mbledhë. Shumë mirë. Një ditë, vel pra dinake, pa ecte në përfush duke vërshulluar. Kokën e mban të lartë dhe pa pritmas bie në një grobë të thellë. Po jo këte u babi jo, një tjetër se kjo këte më këtë regu një erë. Ashtu? Po qëfar dhe të regoj tjetër? Erri, mami, erri, mami! Mami, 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 Po ma, po pëse s'ma bleve një? Po qëfar me që një? Po biciklet pra? Po kur dalin do t'a blej, mami? Po t'i the... Nuk po qëvishesh? A, ja tani. Alo? Ja, erdha. Babi, pse s'ma tregu veprallën? A, po të shti do t'ha më darë këtë shti. Kush ishte në telefon? Do t'i kenë rënë numrit, Gabi. Ua, pak dritarën se më bëhet fryma. Për që do më thënë të më bëhet fryma? Ndjehem ca e lodhur. Kishim një mbledhje gjatë sot mas dite. Sa bab. A shpit mami, se son të televizori do japja te filmin me spion. Jo, son dhe s'ka film. Plasa, u mor frima. Besa, ti më duke shumë e lodhër kësot, po të bëj një kafe. O, babi, ti s'më the prallën. Të shtivish bijamat edhe marrësh në krevat që ku bledi, hm?
Hai. Edhe shiko, më prit, se mos ja fusësh gjumi si ari u bëdala. Jo, jo, bëdhi. Besa. Çke kështë? S'kam gjë, Skënder. Ti di çka ke? Gjatë gjithë jetës tonë bashkëshortore, unë s'kam parë ndonjëherë kaq brengosur. Do të thrasë mjekun? Unë me njerëzit e mi do të jemi i ajote, sa kanë se ndërmerë në një veprim. Jo, jo, do të më kaloj. Tani pas kafe si kur e ndi vetën më mirë. Besa, ti më fshet diçka. Folë. Nuk kam që të themë, Skënder. Shkojmë të flejmë, në është të qetësohem. Alo? Skënder! Folj. Ti partizan bledi miru pafshim dhe... E di, babi, e di që të sile mirë në kopër, pa ajnë miru pafshim. Pa. Do me thënë, jeni sigur se ishin shqesur? Ashtu më duke, sigur drueshin. Po ju? Njëri vuri dorën fytyrë, po. Më kujtova se mos i vrau drita sytë. Si ishte? Shumë trup? Pa. Për ndërë nuk e di, po, më duk i gjatë, i holë, me pak kurrisë. Pa i tjetëri. Të them të drejton, asun nuk dalova do të gjë. Ju falem derit shumë. E kemi për detyrë, Shoku Gjergji. Edhe, më fali se i shqetsova për e të ty. Asë, të lutëm. Miru pafshë. I hol, i gjatë, dhe me pak kurrisë të dalë. Interesant. Ha, për e unë nuk shikoj asgjë interesante. Po, ato ishin dhe të friksuar. Po, mund të kenë patur frikë se mos binin ndër rrotat makinës. Po, mundet. E di si është puna, Petrit? Qfar? Si mbas një të dhene, dikush ka tentuar të hyjë në një nga institucionet tona. Kur kështu? Dje mbas dite. Me shqillim? Shtë të thënë. A shenoj lidhje në këtë mes? Turbull. Personi ka qenë i hol, i gjatë, dhe me pak korris të dalë. Si do qoftë kjo çështje duhet parë me shumë kujdes. Koha nuk pret. Unë po shkoj, miru pafshim. Miru pafshim. Shumë probleme që kërkojnë zgjidhje të shpejtë.
Ha, Clark, po përparonin do pak një gjuhë në Shqipe. Më duket te për e vështirë. Edison, kam përshtypjen se ju mund të mësoni më shpejt se unë. Që thoni kështu? Unë Shqip? Po, kam më nërej se reagoni shumë shpejt në i bisedave të tyre. Po më çuditni me këtë gjykim. Në një farë mënyrë edhe ju keni të drejtë, Clark. Këta shqiptarët janë tepër komunikues në bisedë. Po, kjo është e vërtetë. I lutem i pin kafet? Po. Po bisedonim për përshtypjet tona. Dhe cilat janë ato? Të mira, pa dyshim. Gens, a nuk ju duket se zoti se mund ta mësoj shqipën më shpejt se unë? Kjo nuk më kishte shkuar ndonjëherë në mend. Edhe mua më duket çuditshëm ky gjykim. Atëherë më duhet të them se Genci nuk e ka zhvilluar sa duhet aftësinë e veshgimit. Një kompliment i Clarkut. Edhe mundet. Megjithatë, kam vënë re se zoti Sem reagon shumë shpejt ndaj bisedave të shqiptarëve. Kjo deri diku është e vërtetë, por ka edhe shpjegimin e saj. Ti Clark i di disa fjalë shqip, kurse unë jam pozitat e Mehmetit. Kështu që me mua ndodh ajo që quhet kompensimi shqisave. Ky arsye tim më duket bindës. Sot në darkë, unë do të vitë e kjo në shtëpi. Po bashkë me Petritin e masë vetëm... Pa tjetër, pa shkesi nuk të pranon familia. Gjergjit. Qfar? Në shpim përvesin gjithmonë për ty. Po, kjo ndodhë dhe me në nëntime. Nusë ja kështu, nusë ja ashtu. Shpresa, unë kam një punë shumë vështirë. Mos folë për këto, Gjergji. Po, ne nuk po lidhim kontrato. Çdo punë ka vështirësitë e saj. Mjafton që ti të kryesh detyrën tënde. Të tjerat pastaj rregullohen. Kur e ndjej veten ngushtë, shkoj në uzinë. Shokët janë rritur, janë pjekur, vinë, më prekin duart, edhe bëjnë shaka. Ej, Gjergj, kujdes mos t'ikin kalët nga duart, se të mori lumi pastaj. Shpresa. Oh, Linda, më falë pak, Gjergj. Një tjeta, Shpresa, që bënë si duvesh. Mi e falemde. Po ku jeshe, kam gjithë ditën që po të kërkoj. Si është puna? Më ka lindur një farë dyshimi. Më duket sikur njëri nga ata kupton shqip. Shqip? Po. Ndovta të zhdukur. Kjo e ka rënë sy tjetrit, Clarkut. Ke biseduar me të? Bisedova me të dhe kundërshtova. Si ta merr mendje aty? Ç'të them? Do marrësh ndonjë? Faleminderit, tani sa piva kafe. Ke ndo një rast konkret? Ati e në ekspozit si kur... Qfar në ekspozit? Jo, ma jo, nuk ma merë mendje. Po të premten mas dite ke qenë me ta? Të premten? Po. Dë gjogenës. A mund kujtosh me olësi gjdo gjë? Veçanërisht atë mbas dite? Nuk isha asnjë ndryshim nga ditët e tjera. Pas dite luajtëm sha me Clarkun. Zoti Semu ngjit në dhomë. Pastaj u takuam përsëri në orën 8 për të ngrënë darkë. Në 8 fiks? Jam shumë i përpikt me ta. Ka ndonjë rëndësi kjo? Më varet. Me këtë orë që ke ti?
të lutem një pas tëndash. Keni kolonjë lutem? Ta shikojmë pa? Të jam të mërë. Dimitra, si? Të falemderit. Je bërë mirë. Çka? Po ti? Po për Skënderin, po blej dhe diçka. Një ditë. Një sham po desha. Takove? Po. Hmm? Më tha se priste të shoqin. Mirë. Shko, shko. Si jeni besa? Po ju nuk jeni fare i përpikt. Mirë, mirë, po dokumentat që më prut nuk ishin fare vlerat e parit. Si spjegohet kjo? Si ishin fare pa vlerë? Jo, gjelëm, jo, po unë duhet të di më shumë. Unë duhet të di çdo gjë për ato objekt, kupton? E kuptoj, po jo çdo dokument kalon në përdoren time. Ato më të rëndësishmet kalojnë në një rrugë tjetër. I shkojnë në dorë shokut Agim. Vërtet? Në qoftë se nuk keni besim tek unë? Prit, prit. Prit se bëra shaka. Bëra shaka. Po, ku janë tashti ato dokumente? Në kasafortën e shokut Agim. Pa ma përshkruaj pa kasafortën e shokut Agim. Po me ollësi jam. Tregon për sektorët, për rregullat e hyrjes, për çdo gjë. Po ne ndryshe patëm fjalën. Premtimin që Allahu e mbajt, tani ju lutem lini rehat. Më shtruo shoqe Besa. Më shtruar. Ju jeni përbindsh. E mira unë që më gjeti. Marko Ruvina. Mekanik në ndërmarrjen fitoria. Beqar. Para lufte ka qenë kurbet. Është këthyrë në verën e vitit 1923. Të martën mas dite, a i ka kërkuar takime sekretarën e drejtorit Besa Kushta. Mbasët i takimi Besa ka qenë tepër e shqetsuar. Nga të dhënat për takimin e dyshim të javën e kaluar, thuhet se një nga të dy personat ka qenë me trup të hollë dhe me pak kurrizë të dalë. Pa mirë Margjer, unë nuk e kuptoj, që nevojë kanë patur për një takim të tillë në rrugë? Po ndoshta nuk ishin mundësi tjetër. Mundet. Të kam njoftuar për disa dyshime të Gencit, fole me të? Sonde kthehet, është në udhëtim të sipër. Pa unë jam. Si? Po vi me njerë. Njoftë dhe guximin. Një tjetë e një shokë. Një tjetë. Si, një tjetë. Falemderit. Ku janë gjurmët? Ja, atje për te. A i fshatare që denoncoj u lemrua? Si, do. Atëherë veprone me qene. Vere qene të nuhas dhe ndi gjurmët. Personi ka pasur me vete një armë. Ja dhe fundi i qytës. Si me ndonë t'i guzim? Gjurmëllon si është me trup mesatar. Ka pasu me vete dhe armë. Këtu ka ndaluar ka pirë një cigare. Nga dishti cigares duke që e pitë dredhur. Kur konstatuan gjurmët? Në mëngjes pa lindur djeli. A t'gjuat të shtana? Ja.
Ju lutem, nga jo pika atje a duket uzina? Duket? Jo, që këtej nuk duket dje. Si kur ty të ngarkoj detyra për të hedhur në erë të uzinë, si do të veproje? Së pari, do të siguroje një njëri të besuar brenda uzinës. Së dyti, do të përcaktoje pikën nevralgjike ku do të vendoset eksplozivi. Dhe sa eksploziv do të duaj për të hedhur në erë të uzinë? Po sot raporti i peshës eksplozivi dhe forcës shpërthyse ka ndryshuar mjaft. Ku janë ja trima të qaqaj? Me shëndet. Shëndet, jodha. Mirë, si e këtoni. Po e dhe të sija. Mirë, mirë, mirë. Na falin se jo munduam pak. Mos ma thuaj mua të fjallë ti. Po jo. Ja me këtë ani zemër një të rinë. Bëni gabimi, jodha. Jo, për fise, qaqa, dize. Ja kështu ma bënda i mbira tjenë shpi. Po he, qaqa. Na trego pak prat njëri unë që vërtit e këtej. E, që thua ti, po vinja këtej, shkoj në kooperativ, kisha i punë. Kur, ja. Shikoj një njeri mu këtu, e shikon dhe nga uzina. E, u thesh, kishte dhe në qiftën kra. Zagar kishte? Zagar? E, zagar që shë. Nuk kishte. Nuk kishte. Po nga veshë e kështu si ishte veshë? Po, qytetar që, mban të një nga ato kapelet e rumullak të në kokë si sartë. Borselin. Salin. Fole, fole me të? Ja, nuk ja pasha së fityru. Si duket më ndjeve. Iku. Iku, iku. Nuk më përqevë qëndërimi ti. Nuk më duk gjatar moj. Pastaj, u ktheva dhe lajmërova djemët me njërë. Po mirë, Gjegja, shumë faleminderit, edhe miru pafshim. Ska gjemë, Rëbjër, shëndet. Tu një tjela, Gjegja. Hajt ditën e mirë. Miru pafshim, Gjegja. Hajt ditën e mirë, të trimat. Ditën e mirë, Gjegja. He, qeni ndoj që gjurëmën dhe në rrugë në tombë plastike. Aty ndër pre. E qartë. Zdo të humbër asin qastë. Nisemi. E, erini e gëzuar. Ky konstatim të regon se ju vetë po plakeni, apo jo, Clark? Duhet të apranoj me keqardhje. Duket se bisedojnë për rekurue, kanë qenë në aksion. Shumë gusht e shikojnë jetën, s'kanë dëfrime, janë ende primitiv. Do më fali pak minuta mua plakun. A, sot i sem? Ja dhe një shenjë tjetër e pleqërisë. Se më shësë dhe një me. Po, ashtu duhet jetë. Si shkojnë punët? Mirë. Mikrofilmat i kënë pako. Operacionit duhet të mbaroj për 5 ditë. Si urdhëron. Marko Rovina nuk ka qenë zonën e ndaluar. Je i sigurt për këtë? Gjurma e zbuluar të regon se gjurmëlënsi ka trup mesatar. Por nuk përjashtohet mundësia që midis Marko Rovinës edhe gjurmëlënsit të ketë një lidhje. Po pse? Institucioni ku punon Besa ka lidhje me uzinën sekrete. Vetëm me atë uzinë ka lidhje? Jo. Vazhdo. Marko ka friksuar Besën. Ai tjetër interesohet për uzinën. Nuk mund të ndohet se kjo gjë mund ndodhi rastisht. E drejtë. Janë para dy agjentë vjetër që po pritur kanë filluar të veprojnë dhe që nxitohen shumë. Riaktivizimi i tyre nuk mund të jetë i rastit. Duhet kërkuar ndikimi një personi të tretë, i cili mund të ketë ardhur kohët e fundit nga jashtë. Ndonjë huaj? Vetëm një supozim. Mbi ç'baza? Ha për atë disa dyshime të trubullta. Dyshohet se ai kupton shqip. Dhe se ka kthyer pas 10 minuta orën e agjencit për kthysit. Si ta kuptojmë këtë? Kjo ka ndodhur të premten. Pikërisht atë ditë që është bënë re një takimi dyshimt. Në atë kohë zoti Sem ka qenë hotel. Këtë e pohon vetëm Genci. Mbi të nuk mund vjet asnjë dyshim. Me sa kuptoj unë, Petriti dyshon jo te Genci, po te saktësia orës ti. Supozimet
Ka një bazë logjike. Mos ke gjë për të shtuar? Jo, jo. Tani për tani nuk kam. Thuaj, edhe një dyshim i vogël mund këtë vlerë. E di, por ha për ha, nuk kam. Ska gjë, ska gjë. Leta kristalizoj mendimin e ti, po pa u shmangur nga detyra kryesore. Jam dakord me mendimet tuaja, shok. Ndofta ky njeri pas buzqeshjes fshethikën. Është porosi e veçantë e partisë që çështja të ndiqet me precedencë. Fjala është për një vepër të rëndësishme në fushën e mbrojtjes për të cilën të huajt interesohen shumë. Dyshimet nuk mjaftojnë. Urdhëro? Shpër ju. Po. Ju po më bëni ta humbas durimin, deri kur kështu? Më qetë, Besa, më qetë. Ju lutem shumë pa nerva. Unë sapo isha përgatit të njoftoja diçka të këndshme, kurse ju... Për mua s'ka asgjë të këndshme në këtë mes. Unë kam njoftuar qendrën për ju. Ata janë tepër entuziastë. E dini se cili është pseudonimi juaj në qendër? Nuk doni ta dini? Megjithatë, unë po ja u them. Pseudonimi juaj në qendër është... Perla. Nuk më intereson fare. Ju më premtuat se nuk do të më shqetësoni më. Pushoni, jam unë e që i diktoj kushtet. Mos pandeni se krimi juaj mund të shlyhet kaq thjesht. Po sikur të pranoj burgun. Po ju nuk jeni as butallaq as e çmendur treqi e mori. Po burri. Po foshnja juaj. Po opinioni. Po në fund të fundit dënimi juaj për një kohë të gjatë. Keni të drejtë. Ja, pra, më në fund. Atëhere, dëgjoni se cila do t'jetë detyra juaj. Do të merrni në plastelin gjurmët e qelsit të kasaforstës të shokut Agim. Po kjo është e pamundur. Ai nuk e le kur qelsin në kasafort. Kjo është krejtësisht e mundur. Unë e njoh shumë mirë atë tip kasaforte. Tani, dëgjoni se si do të veproni. Mos deshit në toshit diqka? Ju e një quditëshë. Faleminderit. Ja këtë deshët. Faleminderit. Pas kësaj nuk do të shqetësoj më. E sollë dokumentin? Po. Mos doni t'ju e jap këtu? Ja, pas shtyllës. Janë disa që plotësojnë kushtet tuaja, mosha 45 deri në 60, 71, 72, 175. Faleminderit. Më keni ndihmuar mjaft. Me këto marova mund t'i merrni. Padale. Një e çarë në vetull. Zoti se mban syze me skelet të trash. Dofta i diçka fshe. Një tjetë agent, të kam pritur më brëtë. O, një tjetë ashtrit, kam qenë me shërbim. Miru pafshit. Miru pafshit. Ju i keni shfaqur disa dyshime gjergjit. Po, e kam vrarë mendjen për këtë çështje. Mu kujtua diçka që më duke se para qëtë interes. Të kam marrë disa herë në telefon për këtë. Po, më thonë, anë. Pa? Të prëmte mas dite, kur luaj asha, Zoti Sem u interesua për orën tine. E mori në dorë orën Semi? Po, e mori. Dhe vura re që ora kishte mbetur 10 minuta mbrapa. Ashtu? Po. A je i sigur se ndodhi pikrisht të prëmte? I sigur të shtunë e qovat orën drejzi dhe morat martë. Këtu me sigurim diçka fshihet. E ti, Gens? Urdhëro. Mua më ka lindur një ide.
për të cilën ti duhet të më ndihmosh. Me gjithë qejf do bëj gjithçka që varet në dorën time. Faleminderit. Kohët e fundit kam lexuar kujtimet e një veterani, profesor Alimit. Po. E njeh? Na jepte filozofinë. E pra, në kujtimet e tij ai shkruan për një oficer shqiptar në shërbim të Gestapos. Dhe mua më ka lindur një dyshim për zotin Sem, nga vetë rrethanat e krijuar. Po. E dua që ata të takojnë të dy. Kuptoj. Profesor Alimi e ka zakonë që pas ditëve shëtit nga liqeni. Takimi i këtyre të dyve duhet të duket krejtësisht i rastit. Të mos birin në sy, as për Semin, apo për profesor Alimi. Mos kemi rak. Faleminderit. S'kaj. Unë mund të takoj edhe vetë, t'je kuptom, por i ruem në një sugestionimi të dëmshëm. Hiq, mos kemi rak. Shkojmë. Tani po, tani mund të them diçka. Me gjithë se është akoma një hipotezë. Hipotezët për shkuar të e vërteta, janë pranushme në punën tonë. Pikrisht. Ne nuk dim akoma nëse zoti Sem di shqip apo jo. Por le ta marrim këtë si të vërtet. Atëre kush është ai? Një oficer shqiptar në shërbim të zbulimit të huaj? Për këtë shkova në arshiv dhe fillova të kërkoj në dosjet e kriminelëve të arratisur. Një enigmë me shumë panjore. Ashtu është. Po ne dim gjatësinë e shtatit zotit Sem dhe moshën e prafërt. Interesant, zbulove gjë? 11 persona plotësojnë të kushtin. Por në shikimin e parë asnjë nuk ngjan me zotin Sem. Ati mund i kanë bërë ndonjë operacion plastik. Plotësisht e mundur. Ndër ata 11 katër kanë vdekur. Pra mbeten 7. Edhe po të mos jetë midis tyre? Do të ndjek një rrugë tjetër. Por tani për tani do të shkoj kësaj deri në fund. Ndër ata 7 dy ngjallin më tepër interes. Njëri ka nishan në faqe, tjetri një të çarrë në vetull. Kurse zoti Sem mban syze me skelet të trash. Më falni, u lutem. Duhet jeni i lumtur që jetoni një vend të tillë të mrekullueshëm prej 2 vjetësh. Nuk është edhe aq bukur sa duket. Tu shpesh kaloj ditë mërzie. Si ka mundsi? Im shoqësh i zën gjithnjë me punë. Gratë e tjera të ambasadës nuk më përshtaten. Mediokriteti i tyre më bezdis. Kjo ndodh kudo. Unë kam fjalën për natyrën e bukur dhe qetë. Edhe njerëzit më kanë pëlqyer. Nga kontakte që kam pasur me ta, kam përshtypjet më të mira. Ju keni disa prirje romantike i dashur Clark, mua nuk më duket tamam ashtu. Ju duhet mësoni të shikoni gjërat më realisht. Aty është një bark. Dëshironi të shëtisim? Me shumë knaqësi. Clark! Si jeni zoti Sem? Një tjetër. Dëshironi të bëjmë shëtitje me varkë. O, ide e bukur, apo jo, Gens? Ashtu është, por... Keni ndonjë kundërshtim? Jo, jo, por varka më duket e vogël për 4 vjet. E po mirë. Ne po shëtisim edhe pak këtu. Shkoni u, Clark. Hoppa! Gjyshi, gjyshi, nani do të na marri topin. A, nuk bën kështu. Shkoni luani tani. O, profesori. Si jeni, profesor? Si mirë, Genci, me shëndet, mirë. A jeni mirë, duket që mbarë. Po, qka? Po, edhe ti ke bërë bura, ma. Një uni, zoti Sem ka ardhur si turist në vendin tonë. Profesori imi filozofis. Shtu? Po. Gëzojmë shumë. Gjithashtu. Bese merresh tani? Jam përkthys. Keni dalë shëtitni? Po, dalë nga njerë me fëmijët e djalit. Më pëlqen fresku. Si u duket Shqipëria jonë? Qënë ka vëndi mrekullueshëm. Po. Bese merre? Unë tani jam në pension. Shpletoj në bibliotekën time. Hedh kujtimet. Gjyshi, gjyshi! Po. Fol, voglush. Fol. Falni.
Baj! Fajn! Baj, baj! Fajn! Mendoni, shoku Halim. Urdhra? A, ju faleminderit. Pas takimit me atë të huajin u pashtë të shqetësuar. Zdi pse më kujtua qelia. Torturat. A do të njënit atë person po të atakonit? Shtiu të them. Kanë kaluar disa vjetë, njerëzit ndryshojnë. Pa shikojeni këtë fotografi? Sa mi ameni, sa krimë rëndojnë mi ta. Ajsa. Të tronditur shoku Halim. E po pleqëria, morë djalë. Zëri ati të huaj se si mu duk. Po, sa mi amenin do të anjinje me disë një mitë të tjereve unë. Në vetëll ka patur. Shëroni. Kafën, zotni. Qëfarë? Kafën, zotni. Shëroni gjithë jetër, zotni? Ja. Shoqe Besa. Sa më friksuat. Si gjithnjë ti nxarr dhe i pasjellshëm. E keni gabim. Po, s'ka që bën. Jeta. Jeta më ka bërë që ti jem shumë i kujdesshëm. Ti jem si i thon fjalës i rraur me vaj edhe me uthull, po ç'kemi nga ty?
Besa, ti je mrekullueshme. Korektesa tënde është me të vërtetë për të lavdëruar. Pa komplimente. Të mos kemi më fjalë, kjo që detyra ime e fundit. Ndale prit. Besa, është e vërtetë se ne kemi lidhje marrëveshje, por ajo simbolike. Ne kemi detyra të tjera. Jo tash ti, ndoshta jo me mua, por dikush mund të ketë nevojë për juaj, dikush që do të paraqitet, do të thotë. Unë nuk mbaj mend asgjë. Bledi! Bledi! Besa, le të mos grindemi. Bëuni arsyeshme. Qëndroni edhe pak, këtu kështu nuk do të ngjallet asnjë dyshim. Bledi! Mami! Djali mami. Të gjë në rregull. Sipas planit të shlojmë për sot. Mrekulli. Do më thënë sot, e? Marko Rovina. Në emër të popullit je arrestuar.
Pune pastër. Me të vërtet pune pastër. Shok të lanjës, presim njëri tjetër? Jo, asë njëri tjetër. Markoja nuk është këtu? Jo, ai s'ndodhet këtu, po mund të ndihmojmë ne. Jo, kisha një çështje personale me të. Është më mirë të jepni fund kësaj komedie. Ju do të vini me ne. Do t'ju çojmë ne tek Markoja juaj. Shumë mirë, shok, shumë mirë. Operacioni ynë po zhvillohet me sukses. U mua në pyetje Markoja? Si urdhëro. Me të vazhdo në të usia, por dretë ani s'ka të përnuar asgjë. Po, me Dimitrën, si u bë? Ajo u ka shërbryer besnikërisht atyr. Atëherë në mbetet vetëm një fije e paskuluar. Si të qoftë, gjurëmë tani ja dim. Armiku është te prizgjuar dhe dinak. Duhet pranuar se Markoja ka vepruar si një specialist i mirë. Dhe në mbetet detyr të nxjerrim konkluzion nga kjo ngjarje. Hyr! Hajde, këtë zimbajte. Shumë mirë, shok. Kushtet u poqin plotësisht. Po shkoj të raportojmë situatën. Në çorë niset aeroplani. Mbas dy orë, shok, kryetar. Pas një vizitet këndshme, njeriu ndjen veten të përmalluar kur largohet. Apo jo, zoti sem? Natyrisht. Kapiten Sami Ameni. Sami Ameni. Do ish një kontrato me shumë leverdi. Sami Ameni. Në emër të popullit të jej arrestuar. Ju lutem Genc, çfarë kërkon ky zotni? Ai thotë se jeni i arrestuar. Materiali fotografuar nga agenti juaj është pa vlerë. Ai është serviruar nga ne. Ç'po ndodh kështu? Bashkulltari juaj është një kriminal shqiptar i rratisur. Janë trillime. Unë do të protestoj. Shteti im do të protestoj.
Më lejoni të drejtohem një ambasadë mike. Lëre këto sa më jameni. Askush nuk do të protestoj. Jemi mësuar me të tilla protesta dhe aq që na bën. Siç e shihni, ne jetojmë për mrekullinë në pjesën e diellit që na takon. Nisu. Zoti Clark, udhë të mbarë. E çuditshme. Nuk është as pak e çuditshme, zoti Clark. Sidoqoftë, përshtypja juaj se zoti Sem dinte shqip nuk ishte gabuar. Ajo ndihmoi. Tani e kuptoj pse insistonte të shoqëroj me mua. I duhej një mbështetje. Po largohem me përshtypjet më të mira nga Shqipëria. Faleminderit. Atëherë, miropafshim. Miropafshim. Faleminderit shumë. Rrugë të mbarë. Me të mirë. Shëndet. Miropafshim, Gent. Si e ma gjatë, ha? Një tjetë. Një tjetë. Një tjetë. Një tjetë. Gëzojmë shumë. Shpreza kjo, ha? Po. Si e në. Mirë. Si e në. Mirë. Ko e bukur sot është, shëtitje kështë. Po shëtitje. E po na falni atërë, miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim. Bledi, tu ai miru pafshim. Ashtu. Miru pafshim. Me të mirë. Cilët qenë ata? Para disa ditësh, kjo grua pati një brengë shumë të madhe. Po? Kurse tani jo këthuje prapë qëtësien. Ashtu? Mua më kërkoni. Jo, jo, vazhdoni. Jetë të lumë tërë familjes re. Hajtë, miru pafshim. Miru pafshim.